Fshati Vajush Malsi e Madhe, siç shihet dhe në ekran, është një fshat malor, me sipërfaqe e toke të pakët, kufizohet nga jugu me përrojnë e rjollit, në lindje me malin e Beteratit, me fshatin Req, në verim me malin me gropa të fshatit Lohe e Poshtme, po dgor të Kopliku të Sipërm, në përendim lidhet me fshatin Grishe. Pra është kretësisht i rrethuar nga malet me emrin Beterati. Maje Egç, shkëmbi Podgorës, Maja e Rëdzimit dhe Mali i Lohes. Fshati i Vajush Qëndër ka vetëm një hyrje që quhet Grop Qëndër. Ka patur dy rrugë komunikimi. E para, përroj i Rjollit, shkalla e Kadris, ku kjo rrugë lejonte komunikimin për tregti me qytetin e Shkodrës. Dhe një tjetër me fshatin Reç, Duk dhe rruga këmbësore Qafa e Vajushit, lidhur me Koplikun e Sipërm. Vendbanimi i hershëm i fshatit Vajush ka qenë Grop Qëndra. Për arsye gjakmarrjeje, fisi Marash Vajushi shpërngulet më në thellësi, aty ku është edhe sot, për arsye sigurie. Vendoset në një kodër i rrethuar me tre kodra shkëmbore, i ndar me tre fise, Lekaj, Vucaj e Pecaj, përkatësisht tre vëllezër. Fiset mbajnë edhe sot emrat e tyre. Fisi Pecaj u shtua më shumë dhe para 100 viteve u nda në dy fise, Hoxhaj dhe Ujkaj, të cilët ekzistojnë edhe sot. Fshati Vajush. Si shifet, këj ka pas 4 lodje. Vajushi, Egçi, Lupçi, edhe Duka. Vend i rrethum si shifet, krejt në male, dhe më thonë vend strategik. Këtu ka pas i popullat, baje gjitë male, rreth 1200-1250 banor me 96 shtëpi. Ka kënë fshat gjithmonë me një patriotike. Fshat kompakt në mes njëni tjetrit, nuk mohet në men që këtu të ketë pas konflikt në mes fshatarve, po gjithmonë kanë kënë kompakt. Kështë që edhe në kohën e të lashta, nuk ka mujtë njëri jashtëm, as me ardhë për gjakmarje, as për hajni, as për kërëdoj. Sepse, ku dëmbe pa prek, janë lëshuat të në katunet, të në moshkut, edhe i kanë dojnë mërojtje. Pra, ka kënë fshat me traditat mirat, hershme. Njerës të dvorëshën kanë kënë. Shë ekonomikisht, se vetë të reni thymë, po njështë kanë jetua, edhe një të shikoni të pylla, një të kodre të mole,
kanë mojt bagti timta, bere, dhej, lop, edhe blet. Pra një tu kanë jetu me vështërsi, po një tu kanë jetu. Po rrugë makinet, asë rrugë qirë s'ka pas. Vojtën më të mëllë e këto shatër kanë pas edhe më prujtë pishim. Që s'kanë pas, kanë morë me ka tre ullë lërkë, uj me bulira e me kuali. Me i prukëtu. Ate ku delë burimi rriullit. Pak uj ka pas, i kruni e ekqit, një të i burimi voglë, gjysë molit, e lajmë në racion. Dojnë verëse, aqë forës, aqë kapacitet, ka pas aji. Ska pas ma shumë. Aji. Vorë masanej, fidhun, me bovë të uj, fshatartë me bovë, seronxë, afër shpijave, me lëminje si kur është kërë rasa, kur bitë shim, lirë që në ujë, e lata ujë pishin. Ujët e dytyroj këtë fshat me u boshatis, si kur shifet. Nga nëtë dhe sa shpijë që ka pas, sot, ja shikojmë, lodjen e ekë që këtë ujë, shumë kjo lodje që këtë malje pomë, e bishojmë të shi, ka pas nënë dhe në 12 shpijë, sot s'ka kur një. Po ashtu lëvaj ushi kora nga 19 shpi, kora në 3-4 shpi. Ashtu dhe lopë që po thuj, nga 9 shpi, 2 jetojnë sot në te. Duka, janë shpërngullë, po atyrë di shajfi e mo shumë kohë sot atyrë. Që që kushtet ekonomike, kryesisht ujt e dytyroj që me lonë këte vend poshë. Tash, unë për vetë jam bon 80 vjeç, 81 po kaloj. Nërmolli me dalë në këtë venë, se kom bon rrëth 70 vjeç këtu, që e kom bëllëshua sëtë. Po, që dënë që koha për i bon ka punë një vetë, edhe nuk të situash, nuk punu kanë mua kom të sforca. Molli mërë. Me gjitha te, në momentet e funit, djelve nipëve mi, jo kom nënë si këpun amonetit, që këtu me morrosë, në këte vendë. Se më duke se pushej molet. Lagja Ekçi Lugut, i ardhur shumë më herët, u vendos në luginën fundi i malit Beterat, dhe kjo sigurisht për arsye sigurie, i ndarë në dy fise, Mataj dhe Sinaj, të cilët ekzistojnë me këta emra edhe sot. Iherë falënderoj shumë televizorin Kopliku për këtë mundësi që na dha për të bërë këtë pesazh në këtë zonë shumë të bukur, zonë malore kodrinore, por aq e mirë, aq e këndshme, në të cilën këtu ka vend për të folë, stanë në shok parafolës, zotnit parafolës. Në këtë zonë kanë jetua shumë njerëz historikisht, mi 5-600 vjetë që në kanë shpjeguat partë, e 1000 vjetë më parë, por 100 vjetë të fundit, të cilët si para luftet, edhe mas luftet, vlerat e vyra të këtyne traditave, të kësaj zonë shumë patriotike, e janë për të kërasua kudo, se s'kanë pas asnjëherë grinje, nga thresa, vrasje, e probleme mes një tjetrit. Kanë qenë shumë kompakt, demobilizuar për tjetua, me gjithë që kushtet e terreni malor të vështira, se historia dim që ka arën e vështira. Edhe dendit të sotit, ku dërë që janë djem të këtune zonave, kanë përparësi, kanë punu, kanë luftua me shumë dëshamirësi e respekt për një tjetrin. Këtu është një zonë veçantë. Këto vlera janë shumë bukura. Por, veçanti vitet e emigracionit,
në vitet e demokracisë ka ardhur larguar si rezultat i mos interesimit të drejtimit të kësaj pune, edhe komuniteti kësaj zonë a shpërda nërë të jashtë regullit të cilit kanë me dhe të vene pa u shërzua, për nëj e arshmja e brezove që vinë, duhet të rikujtohet e të shfrytëzohet se janë resurset pa zënësushme. Ai burimi që i pam që i tha Zoti Lam, që janë shekuj me rrallë që janë jetua, kanë pi me mija njerës ujnëte, në gjdo moment të që ga kanë si në luftat e parashtërimit venit. Si edhe gjatë vitet dhe në shërimin atot, të vite 44, ka kënë shumë i mrojton, ka la e pa mposhtur. Unë jam djali kësaj zonë, i biri Musa Bishit, jam rrit, jam kalitur, kam marr rrugat për 50 vjetë kam punu, ku të ka pas nevoj veni dhe nevojët e mija. Për ne janë dytyra këtë në brenza që vinë, që të vlerësohet, edhe i bajmë sikirë e komunitetit të kësaj zonë, edhe të komunës drejtuese, që të kthej sënët në drejtimin e kësaj punë. Në veçëndi për atuj, për të admirëmajt, edhe kësaj rrugë që është nevoj e domosdoshme. Falënderoj shumë të Vilizorin Kopriku, i cila që mundësoj mundësimin e kësaj kronik se kjoj perl e jeshtë zagonsh. Shumë e bukur, me shumë resurse, me shumë bukur. Ky është fshati Jegjë, një fshat me unitet, një fshat 1500 vjeçar, me tradita shumë të mira, me një afrim vllaznor dhe 12 shpika pasi gjithë fshati dhe nuk i kena quajt si kuaj shipa, i kena quajt si vëllezër me një tjetrin. Është një fshat që historikisht është jetuar me blegtori, për arsye sepse toka kanë kënë mi ujë. Vetëm ne si familje kemi pas 63 dylim tokë dhe majmen unë vetëm në shpinë tonë 1180 kokra dele për veçdhive. Me krimin e kooperatisë bujësore arriti problemi që u ba livizje e popullsisë. Tash me demokraci ka pas një livizje shumë më të madhe. Në këtë fshat nuk kanë met asnjë familje. Kjo panoramë, kjo bukurie natyrës, këto resurse që i ka kjo zonë, duke fillu nga Shërbela, Shqema dhe Blegtoria, ka mundësi jetesit. Nga ana e komunës, do ishte mirë të Gromirës, që të marrin masa për rrugën, të regulohet rruga, që të vinë me makina, se po erdhen, po u ba qarkullimi i mjeteve, edhe përëdhimet merën marat, qoftë bari për blegtorin, qoftë të gjitha përëdhimet bujësore, blegtorale, edhe njerëzit do i dalin zëtë, punës dhe tokës ma tepër. Falënderojmë TV Koplikun për këte telereportaj që po i ban kësaj zone, ta shqishijet se në gjithë fshatin nuk egzistojnë ma njës, ka një këpothojnë se të gjithë. Arsyet se ka një parafolit i unin duke, kini ba shumë mirë me këtë emision, sepse edhe ne të konë. E një dhe televizori Kopliku që pasirur një gjithë malëcin e ma dhe valë të e shkojnë të dhe i në Europë sot. Edhe kjo është gjohë me bukur që po bëjmë në sot në fshatin tonë. Për ta po dhe njëherë, se fshati Vajosh ka një si përfaqe konsiderueshme toke, ka relievin për shtaqë për blegtëri, ku tha dhe para forci që këtu kanë jetua rrëth 900 frëm,
edhe kanë sigur të arna prietes. Si mas kushteve që ka po azona, dieta e me vështërësi. Por, që me kohën e himjes demokracis, ky fshat për lom për para demokracis, por u harrua krejtësisht. Po thuj që në gjitha fshatet e Shqipëris, janë bo pak investime, sa dhe pak tu nuk ka bo as pak. Edhe si rezultat i kësaj, këtu detyrua njëzit me ikë dhe me braktis. Kishe me thonë, kam i menim, e bajthiri edhe komunës, që ta shikojnë, ta studiojnë, sa në zonë shumë e përshtachme, edhe për blektori, edhe për mënyra tjera, si për bimë medicinale, shumë të rritë tonë dalin një Gostavi, me punu me 10.000 lekë në ditë, po të kishin këndita, rrugën e mirë, e kushte me dalë tonë, këtë letë mund të punojshin këtë zonë tonë, edhe sigojnë, ma shumë se sigojnë një Gostavi. Edhe, thëmë që duhet të shojnë këtë punë, të pakten, të invensohet sa të pak të rrugë. Një diçka u bëjthiri edhe njëzve që ka një në mikrim, edhe këtyne që janë këtu, mos të harrojmë shatin, sa është vend një njëtë parve. E këtë punë, du të kemë pasësh ma të epre edhe komuna, sepse këj popull që është lagua për i këto, është lagua për i kushteve shtira, për to ka ka me to. Kjo to ka është gjuna, mos mu shfridzua. Kjo se kjo në mundësit, to ka shfridzohet, edhe punësohet njëzit, edhe është një interesin. E njëzve, e të shtetit e gjithkune. Ka që kishë fare në rësi televizor. Lagja, duke ardhur shumë kohë më parë, u vendos Rrëz Kodrës, ku ekziston edhe sot, e ndarë gjithashtu në dy fise, fisi Dukaj dhe Jacaj. Tështi këtu është shpia që kena pas dikur kena jetë këtu, të nga fshati Vajush, këtu janë 4 mahalë. Të 4 mahalët kanë pas një unit 8 përbashkët, kanë pas harmoni, shumë të mirë. Jetesa kanë i fje shtirë se vetë përbame pa uje, pa në atë kohë, por emigracioni u lëshua këtë vend edhe metë, kështu si metë, pra është një vend që ka pas traditat mirën. Kështu e dhe kohët është me lëshua këtë vend, për së e migrimi të rëdikën të rritë dhe ka me të këtë vend kështu. Në këte familje ka pas shumë familje në mes të në dhe na, që është kënë gjatë lutë në të rëshimtare, ka kënë bazë e partizani këtu, është kënë edhe fora, edhe spitali, edhe ka marë pjesë këtë shtabi i Brigasi 27, me Sadik Bekteshe, Ezgjep Hakë, Nazmi Dibë, tanë të shokët. Kështu është kënë, përbamja kësaj zoni është kënë, ka pas një unitet, një bashkëpunim, të katër mahalët kënë pas në të ku, edhe dhejë të ca u shpërbamja ke punë një pushtet. Gjithmonë ka pas unitet mes një tjetët. Panorom që ka që e bukën është, pa është pa njërës. Mes të në familje që kënë bazë kërësore, kënë pas edhe familjen e, Smail Mustaf Duks, kështë heret është lidhë me tatë i biri ti Taipi. Edhe tanë si vlaznia ta kanë kënë bazë. Gjithashtu ka kënë edhe Lënë Rustemi. Lënë Rustemi. Edhe Ali Jaca. Nduk të e nduk shta. Kështu, kena i se nështu. E veçanta kësaj zonë, tradicionalisht, ka qenë që mardhanjet me zinjë dhe kanë kënë të shkullqyra.
kanë pasë unitet, me traditat mira, kanë da bukën për gjysme një tjetërim, kanë jetu në kushtet shtira, por me shumë aromëni, edhe historikisht 100 vjetë, edhe me vështërsi që kanë kaluar nuk kanë pasë asë një keq kuptim, asë vrasje, asë nga tresa, asë të lashe mes një tjetërit. Kanë mërojt shumë unitetin e një tjetërit. Kanë konsideruat njerës si me kanë një familje me unitet shtë mirëfil, si para dhe mastuftës. Në ditë të sotit, me gjithë që në shpërdoa, po gjithë njerës të kësaj zonë e ruinë respekt për një tjetërit. Shështë dhe Zoti Kadri, pra është një mardhoni e shkëllqishme, shështë që jo u trashegojmë brezave pasarës, edhe ju falmerojmë shumë ju të dhe koplikut, që në mundësut me bënë këtë vlerë, këtë pasqyrim në këte perëllë të jasë zakonëshme, ku kanë linë e janë rritë burra bërnesha të kësa zona me tradite shumë mija patriotike. Lagja Lopç, e vendosur në gjysmën e malit të poshtëm, ndodhet mbi fshatin Grizhe. Në përgjithësi këto lagje kanë qenë të dobta ekonomikisht, me tokë të pakët, vend shumë i thatë dhe pa ujë, pa drita, që do thotë jetesë shumë e vështirë, por banorët e këtyre fshatrave janë vlerësuar gjithmonë si patriot, mikpritës me zemër shumë të bardhë. Marrëdhëniet ndërmjet këtyre banorëve kanë qenë shumë të mira, ku vlerësohet uniteti dhe mbrojtja e njëri tjetrit. Këto tradita i kanë ruajtur në vazhdimësi edhe sot. Në periudhën e mbretit Zog, fshatrat kanë qenë shumë të varfra, nuk kanë mundur të sigurojnë bukën as për gjysmën e vitit. Burrat e fshatit, gjysmën e vitit, punonin El Hagji në zonën e Nën Shkodrës, për një copë bukë goje, sidomos në stinën e verës, ku pas kthimit në fshat, për 4 a 5 muaj, qëndronin në krevat për ndihmë mjekësore, megjithse ekzistonte pak vetëm mjekësia popullore. Analfabetizmi ishte në masë, vetëm në 4 lagjet e Vajushit, rallë ndonjëri dinte pak shkrim e këndim. Nëse ndonjë ushtar dërgonte letër, familja e tij duhet të bënte 3 orë rrugë që nga Vajushi dhe deri në lohe të sipërme për ta lexuar letrën. Të ardhurat kanë qenë vetëm drujnët e malit, të cilët me kafsh i zbrisnin në qytetin e Shkodrës për t'i shitur dhe për të siguruar bukën e fëmijëve. Pushtimi i Shqipërisë nga Italia u prit me urrejtje të madhe nga banorët e fshatit, sa u morë vesh se ushtria italiane zbarkoi në brigjet e detit shqiptar. Në ndrejtimin e kryeplakut me thirrjen e bajraktarit të Reçit, u mblodhën të gjithë burrat e fshatit tek foleta e Gurjeshtës, ku po diskutohej që kush të disponoj armë të fsheta t'i nxjerrë dhe të nisën drejt qytetit të Shkodrës për të pritur ushtrinë pushtuese me armë. U grumbulluan disa burra të armatosur, si për shembull Mustaf Bishi, Man Osja, Muho Keqi, Rustem Toja, Mustaf Demi, Brahim Abdyli, Musa Alia, Bajram Gjetja, Smail Mustafa e shumë të tjerë. Kurse burrat e tjerë u nisën për në post komandën Dedaj për t'u armatosur, për të pritur ushtrin italiane zun pozicionet në kodrat e Bërdicës. Vajtën në post komandën dhe qëndruan në pritje deri në orët e vona të ditës. Bashkë me burrat e Reçit nën komandën e bajraktarit Nuz Sokoli, në orët e vona të asaj dite, u la përgjigjja të shkojnë në për shtëpitë e tyre sepse nuk ka armë për mbrojtjen i kishte marrë masat mbreti Zog. Kështu që u kthyen në për shtëpitë e tyre plot urrejtje shumë burrat e këtyre fshatrave. Në vitin 1942, filluan të dalin në mal ilegalet e parë, ku ndjellnin shpresë për shlirimin e Shqipërisë nga Italia fashiste. Gjetën strehim dhe mikpritje nga fshatarët e zonës së Vajushit. I pari ilegal që mbërriti në Vajush ka qenë Qunjonuzi, që u strehua në shtëpinë e fshatarit Harapregja në lagjen Kçari Sipërm. Prej këtu u shoqërua për në shtëpinë e Ruc Hasës, Vajush, dhe pastaj gjeti strehim tek Danzeqiri, Sahit Haxhia dhe Lan Qerimi.
Ndrithërimi i Beto Faslis në fshatin Dodgj bëri që ilegalët u strehuan në shtëpinë e patriotit Mustav Bishi dhe që aty u shpërndan në lagjen Egjç, si për shembull në shtëpinë Ramadan Dulit, Elez Cafit, Mem Avdis dhe Lek Selmanit. Baze fort ka qenë shtëpia e patriotit Muho Smaili, i cili ka strehuar dhe ushqyer të gjithë batalionin partizan. Një ndër këta strehues ka qenë edhe Perlat Rexhepi. Po ashtu baze fort ka qenë shtëpia e Ruc Hasës, Lançerimit, Sahit Hoxhës, Dan Zeqirit e tjerë. Në lagjen Duk, shtëpia e Sadik Smail Mustafës, Ali Ibrahimit, Lan Rustemit e tjerë. Partizanët janë mbajtur strehuar dhe ushqyer në të gjithë fshatin Vajush. Po ashtu janë strehuar të gjithë ullheqësit partizan të qarkut të Shkodrës. Partizanët gjithashtu u strehuan edhe në lagjen Lopç, si për shembull, në shtëpinë e Dul Bajramit e tjerë. Nga fshati Vajush kanë qenë partizanët efektiv në batalion. Perlat Rexhepi, tre persona nga shtëpia e patriotit Muho Smaili, tre nga shtëpia e Mustaf Malaj, 6 nga lagja Duk, 3 nga lagja Vajush, 2 nga lagja Lopç, 2 nga lagja Egjç. Pra 18 persona gjithsejt nga i gjith fshati ishin partizan të armatosur, në mes tyre edhe një grua, e cila quhej Bushe Muhoja. Vajushi ka një dëshmor, emrin e të cilit e mban në ditët e sotme edhe shkolla. Është dëshmori Adem Haxhia, i cili ra hero me datën 2 gusht të vitit 1949 në luftë për shlirimin e Shkodrës. Kanë qënë pjesë pothuajse të gjithë burrat e Vajushit në ndim të lëvizjes, përveç burrave kanë marë pjesë edhe shumë gra e të reja, si për shembul Mine e Bedrije Vucaj, Bushe Vucaj, Bedrije Hoxhaj, Bushe Ujkaj, Pul Mataj, Koje Mataj, Mine Sinaj, Gjyl Mataj, Rabie Mataj, Qamile Mataj e tjerë, të cilat kanë dhënë kontributin e tyre në nderim të partizanëve, duke ju larë rrobat, ushqyer e tjerë. Me çlirimin e Shqipërisë për kontribut në ndihmë të luftës, janë shpallur në bazë të vendimit të Komitetit Ekzekutiv të Shkodrës shtëpitë e Muho Smail Vucaj, Mustaf Bish Mataj, Elez Caf Mataj, Ramadan Bish Mataj, Ruc Has Hoxhaj, Sadik Salo Jacaj, Smail Mustaf Duka, Ali Ibrahim Jacaj, Lam Rustem Jacaj, ku janë dhënë edhe pllakat përkujtimore për shtëpitë e tyre. Gjendja e fshatit Vajush pas çlirimit të Shqipërisë. Pas çlirimit u hapën 4 shkolla, 3 fillore dhe 1 tetëvjeçare. U hapën 2 ambulanca me 1 mjek, 1 infermier, 2 mamie. U zhduk përfundimisht analfabetizmi. U hap dhe u sistemua rruga e makinës. Po ashtu u bë mundur edhe ardhja e ujit të pishëm dhe energjisë elektrike. U ndërtuan 5 sera në malin e Vajushit. U sistemua toka që të ishte e gatshme për mbjedhjen e grurit dhe të misrit për prodhimin e bukës. Gjithashtu u ushtrua frutikultura dhe pemtaria, por nuk mbeti pas dhe blegtoria, e kështu papunësia u zhduk. Me ardhin e demokracis, fshati ndryshoi shumë. Filloi shpërngulja dhe braktisja e fshatit. Në vitin 1962 u largua familja e Haxhi Smailit për në ferm shtoi. Në vitin 1964 Mustaf Mataj po ashtu u largua për në ferm shtoi. Ramadan Ruci u largua për në ferm shtoi në vitin 1970. Në vitin 1971 Haxhi Shabani u shpërngul edhe ai në shtoi. Ndërsa në vitin 1982 filloi në mas shpërngulja. Lagja Vajush nga 28 shtëpi që kishte në vitin 1982 mbeti me 6 familje. Në vitin 2010 lagja Egjç nga 9 familje që kishte u braktis tërësisht. Lagja Duk nga 16 familje mbeti me 10 familje, ndërsa lagja Lopç nga 11 familje që kishte mbeti vetëm me 1 shtëpi. Si të shihet nga këto të dhëna, fshati Vajush është boshatisur thuajse tërësisht.
Arsyet janë se rrugët u degraduan. Uji i pishëm mungonte, por ashtu mungonte edhe për blegdorin. Shëndetësia u eliminua dhe fshati nuk posedonte më një mjek apo infermier, gjë që shëndetin e banorve e linte vetëm në mëshirë të Zotit. Nga 4 shkolla që kishte patur fshati, mbeti vetëm një shkollë, me 6 arsimtar, të cilët edhe sot janë përgjysmuar. Tokat po bëhen të paprodhueshme, frutikultura u degradua dhe vendi u mbush me shkurre. Nga erozionet, toka po gërryhet gjithnjë më shumë dhe rruga ndonjëherë në dimër duket si një lum i vogël. Banorët e pakët që kanë mbetur atje në stinën e verës dhe punojnë tokën, por pa shumë rezultat, sepse prodhimet e tyre nuk kanë as me çfarë t'i transportojnë. Energjia elektrike po bëhet mungesë jetësore, e cila vështirëson çdo aspekt të jetës. Unë kam lekto edhe kam fillua shkollën Indobraç, mëse shumë mirë, kam dalë për të parë këtë vënd, sepse kë më pëlqen shumë edhe dua ta shoh për gjithë herë, sepse kë vënd është shumë bukur edhe më pëlqen shumë. Falenderoj shumë TV Koplikun që bën këtë emision. U bëhet një thirrje pushtetarëve vendor dhe qendror të kthejnë syt nga ky fshat, së pari të ndërhyjnë në riparimin e rrugës, në rikthimin e energjisë elektrike, që ky fshat t'i kthehet normalitetit, pasi ky fshat meriton vëmendjen e tyre, duke ditur se prodhimet në këtë toka janë të frytshme. Ka kultura të ndryshme si prodhimi i duhanit, jonxhës, misrit e tjerë, të cilat presin dorën e dikujt. Nuk mund të harrohet edhe shërbela, një bimkjo eterovajore, të cilën malet e Vajushit e posedojnë me shumicë, por në masën me cilën mblidhet rrezikon edhe të zhduket tërësisht. Ishte historia një fshati dhe një zone të lashtë, e cila mbart dhe përçon vlera, por që çdo ditë më shumë po humbet, jo vetëm banorët që e popullonin, por çdo pasuri tjetër toksore.